Përshëndetje të dashur dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Okarina, gjendemi në sheshin Fehmi Ladrovsi në komunën e Drenasit. Jemi këtu për të intervjuar disa kalimtar rasti në lidhje me rezultatet e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021. Përshëndetje. Përshëndetje. A mund të na thoni si i keni pritur rezultatet e zgjedhjeve parlamentare 2021? Siç për triumfin e vetëvendosjes në kemi ditë që do të shkoj përpara në këtë shkollë ju. Në një, pse bjen tash PDK-ja halo, edhe mas katri veselit, 24, 18, 17 dhe shka, ke, edhe ato se këm pritë. Pra si se, unë i përkas PDK-së dhe nuk jam pishmon pëse jam antori PDK-së, po ta që ka një notë pëse ka fituaj, nuk hin koalicion, si e di, unë vetë nga zyra për qeshtje politike, zyres komunistit, komodheq partit politike, përmëndaj programet e partive politike, dhe nuk kanë dalim programet e partive politike, nuk kanë dalim në madhë, kështu që nuk është programi pëngjes për koalicion. Duhet më pajtu me realitetin, popli ka dhënë vetën, i ka dhënë verdiktin e vetë se kush mund të udhëheq edhe din të udhëheq, edhe ko përvoj, po të thamë, të modhe në organizimin e këtyre, pej organizata studentore dheri me sot, tash do të mja besu ati. Do me thonë pritni të ketë ndryshime me qeverinë e re që do të formohet? Ndryshime sigur që do të ketë. Plus asaj, janë njerëz, mendej, unë janë njerëz të mirë, të fort, të pa korruptum, edhe Vjosa, edhe Albini, meritojnë me udhëheq, ta provojmë tash. Përshëndetje. Përshëndetje. A mund të na thoni si keni pritur zgjedhjet parlamentare 2021, rezultatin e tyre? Pa, rezultatin e kena prit pak më ndryshe me të drejten, mirë, po që me boqëtetori ka vendus, ka dhe drejten Albin Kurti, shumë që po banë. Do më thonë shpresoni që... Shpresoni Matina se... E ka pas mundësina i 51 ditë ka nejtë me thonë qeveria dhe e kërzu vetën. A shpresoni që do të ketë ndryshime, diçka? Pe Albin Kurti së prejsëm, na, si dhe më zë një sakë të komplet Kosova, se aje ka pas mundësin, dhe me honë s'ka kalzu diçka që menen për shtetin e Kosova, ose për njës, ose për diçka, po të shufim tash. Ja kanë dhe dhejtën të shufim. Falem dirit shumë. Ditën e mirë, falem dirit. A, rezultati gjithë dhe kanë qenë shumë mirë. A keni pritur tjetë kjo rezultat? Ju. Jo se kena. Qëfar keni pritur? Kena prit me ko, i PDK-s ma rezultat ma mirë se të këtë tjetë, po që? A shpresoni që do të ketë ndryshime? Ndryshime? Vëllohë, duhet me pos ndryshime, për ndryshime që s'ko ndryshime, s'ko me pos sen. Falenderoj shumë. Përshëndes. A mundi më na folë diçka për rezultatin e zgjedhjeve parlamentare? Po qështu prit, qështu i kanë punu, atë anes. Do thot e keni pritur që dalë kjo rezultat? Kjo rezultat kemi prit ton. A shpresoni në ndryshime? As pak. Ton të njëtë janë apet. Falemderit. Mund është më na folë diçka për rezultatin e zgjedhjeve parlamentare? Jesë më i flasë kur gjumë. Zgjedhje. Partia ju në ka hupë, në si e me atë partijë që e në ta. A mendoni që në rënjën e Partisë Demokratike ka ndikuar dhe faktit që dy liderët të saj nuk gjendën këto, gjendën në Hagë momentalisht? Mendojnë po që e në Hagë po. Nuk shpresoni që do të ketë ndryshime me partinë e re që ka dalë në krye? Jo, s'ka. Faleminderit. Hajt, përshëndetje. A mundesh më na fol diçka për rezultatin e zgjedhjeve parlamentare? Po, çfarë më fol? A keni pritjet kjo rezultat apo keni pritur diçka tjetër? Kena prit me fitu PDK, ja s'ka fitu. A mendoni që shkak i rënjës Partisë Demokratike është edhe fakti që ish presidenti Hashim Faqi dhe lideri i partisë Kadri Veselit nuk gjendën këto dhe gjendën në Hagë? Aja dije gjithë se ata janë dinë ndërthemi lusteve QK-s dhe të Lidhjes Demokratike, Partisë Demokratike të Kosovës. A mendoni që do të ketë ndryshime me partinë ri? Zbesoj hiç. Faleminderit shumë. Me respekt. A mundesh më na thonë diçka për rezultatet e zgjedhjeve parlamentare? Qysh i keni prit këto rezultate? O gjë më se vetë se zdi në oqa. A keni votu jë? Po, alohaj. Do më thonë e keni kry obligimin si qytetar? Familje të gjithë, po mirë ka dollë. Apo pritni me pas ndryshime? Inshallah ka ndryshime për më mirë, pej të gjithëve, jo vetë pej njerit, pej të gjithëve shërkollë më mirë ndryshime, se për të qitu nuk kemi bashkë knoqën.
Faleminderit shumë. Falem.